Херкули и кохове тона. Gjatë shekullit 19-20, hegemonizmi sërb përdor të gjitha mekanizmat e saj policor dhe ushtarak e deri tek ato akademike për të zhdukur popullin shqiptar. Këtë periull do të njohim si më të dhimshme në historinë tonë, por si çdo herë Kosova do t'ja bijë të saj të pendës dhe të pushkës në çdo cep të vendit. Nga kjo histori e lëvdishme do të rriten bijt dhe bija tona. Nga kjo histori rritet edhe ferizqerimi i njohur si Feriz Llovca. Një djalosh me vizion të qartë kombëtar, me aftësi dhe shkatësi të jashtëzakonshme prej sportisti, një shpirt human dhe luftarak i etur për liri dhe për lirinë e popullit të tij. Ai nuk ka ditë më frikë sepse nuk ka një frikë, edhe si fëmijë edhe si luftar më vonë. Ka qenë luftar vërtet i cili ka pa qëllimin edhe misionin për para. A i do të vëj, çdo gjë në shërbim të kësaj kauze, nuk do të kursej asgjë, madje as veten. Të pakt janë ata të rinj apo të reja që për një kohë të shkurtër arrin një popularitet aq të madh, bëhen protagonist të shumë veprimtarive, madje marrin pjesë edhe në sa luftra. Arrin lirin dhe në vend që t'i shijojnë frutat e saj, na lën në moshën më të mirë, ikin nga ne, nga kjo botë, duke lënë pas gjurmët e sakrificës dhe plejimit, gjurmë që në vazhdimësi do të rrofejnë pafajsinë e tyre. Një protagonist i tillë bëmash, ngjarjesh të mëdha është edhe Feriz Llovca, i cili me shumë tipare mund të ngjasojë në Herkulin antik. Ka qenë i dallushëm për pamje, për zotësi natyrisht, edhe për ngjyrën. Qënë njërë për bjëndve të rallë që këmojnë me po. Që të dy markant ndryqoni si djelë dhe që të dy bijen në pabesi. Me zotit që ka paspor, shkrapke be, shkrapke, nëzike si djelë. Që i vogël ishte brumosur me atë dhe dashuri për mes rëfimeve të familjes, rrethit dhe miqve, duke dëgjuar të bëmat e kreshniku të maleve Idris Seferit, më vonë të mulla Idris Gjilanit, dhe në veçanti i kishim bërë për shtypje rëfimet për kryengritësit e pa epur kaçakun e fundit të Kosovës Hasan Alin. Familja e Feriz Llovcës ishte njëra nga familjet që kishte shumë ushtar në gjirin e saj. Stërgjyshi i tij ka qenë njëri me nam dhe me besim në nahijen e Gjilanit. Gjyshi Selimi ishte luftëtar me emër që njihej për trimërinë e tij, me fjalë të tjera familje e përndjekur gjithmonë nga regjimi. Zotën të janë të rashikimtar të një brezi tonë gjeneratës që në luftrat e Karadakët e kanë donë kontributin qofë stërgjysht e tyre, babgjyshi edhe babalart e tyre. Kanë qenë pjesë apo pinjot familjeve që vazhdimisht kanë qenë të organizumë dhe kanë qenë luftrat ndryshme për 100 vjetë. Trimëria, talenti dhe ndjenja për t'i prerë gjërat pahile ishte vërtet i vendosur thellë në Ferizin. Ishte vërtet që rall herë shete të tjerët, nuk fliste shumë. Ferizi më shumë se ton tjertë u konë. U konë trim, u konë djali ku zemëshëm. Ai me ta me dy fjallje marrë vesh, po jo. Po ku misi, u konë trim i malë. Fjallë më të mirë s'ka qishë. A s'ka guzojt kushi me më këshirë shtremë i tina. Dhe kur theke qashtu e qashtu u krike. Është interesant fakti që edhe kur shokët e Ferizit ishin gabim, Ferizi nuk u amban të krahun, por i prente gjërat drejt. Njerëzit pa e njohur fare, shkonin dhe ankoheshin të Ferizi dhe ai u dilte në ndihmë. Nuk unë pas besim vetë vetëm, se unë pas besim të Ferizi. Toke ashpër i lire, që ka lindur burrat të shquar, midis tyre edhe një djalosh zemërluan që dukej si bjeshk, që të gjithë kanë një vend në histori. Ferizi në rininë e hershme dallohej nga kohanikët e tij. Ai si fëmijë thoshte se do të jam ushtar i Kosovës.
duhet përmendur fakti se edhe patriotët e mëdhenj e donin shumë Ferizin. Unë Ferizin e kam njoftë edhe fëmijë, një fëmijë jashtë zakonisht çapkën i pandalshëm në veprime, dhe duke qenë se isha në lidhje me Nuhi Berishën, a i ka qenë fëqinjë i ti, kam pasë rastin që ta definoj si një fëmijë i cili i ka të energjitë të tepruar. Prandaj kjo e ka ndikuar që Ferizi vërtet edhe më vonë në pjekurinë e ti të regoj se për lirinë e popullet vetë është i gatshëm të sakrifikoj. Ferizi duke qenë një fëmi qapkën, një fëmi me shumë energji, ka të reguar qysh atëherë se drejt sakrificës shkon me guxim. Edhe mbaj mend shumë raste kur ai ka qenë në lagje më i zëshmi edhe më i gatshmi, ndoshta nga një herë për të konfrontuar nga pak si thuhet për fëmijët. Pas shpërthimit të demonstratave të vitit 1981, Ferizi si fëmijë do të mësoj nga përpjekjet revolucionare për Republikën e Kosovës nga Jusufi dhe Kadriu, si dhe më pas nga rënja heroike e Recepit e Nuhiut, figurat të cilat u ndriçuan përmes flakës e janarit, ku Ferizi do frymëzohej për t'u kalitur në periudhat që do të pasojnë. Në vitet e 90-ta, kur Kosovës i merret ajo pak autonomi, Ferizi angazhohet për luftimin e dukurive negative, sidomos luftimin e huliganizmit në përshkolla, që ato vite të para luftës po nxitej e financohej nga Serbia. Kontributi i Ferizit do të jetë jetik edhe për mbarvajtjen e mësimit në regionin e Gjilanit. Ferizi i kryente me përpikmëri detyrat që i merte. Më të duhe me përmen edhe një rol aktiv në kujdestari në shkolla. Më kanë qemi nga rkun për luftimin e dukurive negative dhe devionte që është një që është qujë. Dhe natyrisht më kam organizu kujdestari të veçanta që shkollat, fillore dhe të mesme në qytet veçanti, të ruar nga kujdestar dhe njerë që kanë qemi i baza vullnetare, për që nuk kanë leju me pas probleme. Madje, disa herë dhe fizikisht konfrontohet me huligan dhe me policë sërbë për ta mbrojtur zhvillimin e mësimit. 16 vjet i ka pas kur e ka rrënë në militë shkollë. Kosova dal nga dal fillon të shkatërrohet ekonomikisht, politikisht dhe fillon një terror i papar kundër popullatës shqiptare. Rinia fillon të ikë me një numër alarmant nëpër Evropë. Shpërthejnë protestat gjithë popullore, pastaj situata e gërsohet edhe më tepër dhe fillojnë demonstratat të cilat Ferizin do t'a gjenë si gjithmonë rreshtat e parë përballë kordoneve policore. Ferizi edhe Musa kanë pas një rol aktiv në kuadrin e grupit të madh të njerëzve që kanë kujdestaru dhe janë ndalu për turm. Mos harrojmë se në atë kohë protestat kanë qenë gjithë popullore dhe kanë qenë qytetarë, kanë pas shtëpinë që kanë qenë në protestë, madhi burë. Kështu që një organizim i cili i ka nda protestusin prej policisë, ka qenë kryesisht prej njerëzve si Ferizi edhe Musa që kanë qenë vija parë e kujdestarisë në atë kohë. Ka qenë një zakonisht e rrezikshme me qenë pjesë e sana. Duke ditur se herët avon do të përballet me armikun, Ferizi fa një fiziku që ja kishtë dhënë natyra, a i do të bije në sy për një zhvillim të përsosur trupor të cilin do të kalis më pas për mes marjes aktive me bodybuilding, ku do ngritej në majat i këti sporti në vitin 1997, duke u zgjedhur si më i miri i Kosovës kampion. Takimi i parë me Feres Qerimin, apo që e kemë gjujtë nga Feres Lovza, ka qenë pas viteve të nëndajtë. Kur e kemi pa Feres Lovzën, na jemi e fasu që a edhe pre vetë natyres e ka pas trupin e shpitullë, ka pas principet punës. Garën e parë që ka marë pjesë në Ferezaj, e kanë zonë vendin e parë. Edhe në Prizeren e kanë zonë vendin e parë. Në ushtëri ka qenë ati përgatitur, në më thonën, ma së ta ma shumë po, sigurisht një 50% ma mirë se të gjithë kandidat tjerë, edhe një herë të është shpallë dhe kampion absolut. Me gjithse në këtë kohë, në periullën e artë të Ferizit në bodybuilding, ku kishte prej kur maja, trajneri ti po bënd të përpjekje për të trasuar rrugën drejt arenës e Europiane, këto ambicje të trajnerit të ti do t'i vë në pikpyetje dalja publike në skene ushtrisë shtirimtare të Kosovës dhe përshkallëzimi i vazhdueshëm drejt një lufte të pashmangshme me Serbinë.
Ferizi, gjatë asaj kohe, merrej me organizimin e UÇK-s dhe se në atë kohë kishte takime me Rambujën, Ahmet Isufin, Esat Latën e disa të tjerë. Lufta do të marrë për masa të gjëra në Dugagjin, Drenic, Lape, Gjetiu. Ferizi, si një shpirt kryengretës i jetur për liri, do të sakrifikoj karrierën e tij për çlirimin e Kosovës. Si atë detari pa epur, për të më e rëndësishme ishte të inkuadrohej në luftë për çlirimin e atë dheut, se sa të ngritej në piedestalet e evropiane. Po, dikon vitet, në vitin e, dikon, në 98, na patëm bisedu me Ferizin që përshka konstruktit, kjo që ka konstruktin e mirë, unë e këm pas mendua me përgatit për gara, për jashtë, në gara, dikon, gara evropiane, mirë po pasi një ditë i kemi kryu shtrimet, jem unë edhe kemi bisedu me Ferizin, thot, shok trener, thot, unë e këm mendos me shku, thot, një luftë. Unë e këthash Ferizit, ti e vendohës për ata, edhe qatë ditë, për i klubit, pasi që i kemi kryu shtrimet, zbashku me një mëzanë si e të Elajo është kampion disa herë i Kosovës, me Skender Vesitin, zbashku ka në shkumë një. Paliri nuk i duhej ky epitet. Une këm pas pretendime me bo kampion të Evropës një herë, pas atë dhe me vazhdu. Ma tutje e mirë, po shkat ka qenë lufta, Pra fillimi luftës në Kosovë, në pranverën e vitit 1998, Ferizin do t'a gjej në mesin e saj që nga ditët e para. Ferizin ka pasur një ditë në dorë të parë luftës shqiptare. Ka qenë e pa imaginueshme mes me pa Ferizin në strukturën shtetërore. Derisa Drenicën dhe Dugagjinin e kishte kapluar flaka, Ferizi s'rrinte larg dhe kërkon rrugë alternative për të arritur në vatër të luftës deri te shtabi i përgjithshëm i UÇK-s. Ferizi, bashkë me shokët e tij Skender Veselin, Bashkim Selishtën, lën përkohësisht sportin dhe i amësyn luftës për liri. Pas shumë krajatave, ata do të realizojnë ëndrrën, duke ndrruar uniformën e sportistit me atë të luftëtarit. Nisën për në Dugagjin për t'ju bashkangjitur ushtarëve të lirisë. Kur Kosovën e përfshiu lufta, ushtrinë shlimtarët Kosovës kuadruan njerës të cilët ishin të vullnetit, të jarë zakoshum e një ndërtar me energji. Ma dhe edhe të tepruar, më të tham, ishte Ferizi, i cili që në ratë e para u bashkua duke qeni luftari pa epur në fronte tjera. Në takimin e parë me eprorët bjen në sy përgatitja e ti fizike, vendosmëria dhe guximi ti admiroheshin nga të gjithë. A i do tjetë truproja e komandantëve në zonën e Dugagjinit. Në luftime, a i s'dinte qka është friga. Në aksionet të luftës nuk dinte të zbrapsej. Trimëria dhe shpirti i tij patriotik do të motivoj shumë ushtarë të rinj për të luftuar, duke u treguar se për lirinë atë dheut ja vlen të vdesësh. Për e parën e kom po në Dugagjin, në një historie filmike që është bërë në atë kohë, dhe naturisht kom besu që aktiviteti ti nuk ka më nërë. Ai realisht ka qenë pjesë marrës i luftave në zona ndryshme, por kontributin e vetë e ka ndonë në zonën e vetë dhe në menditin e vetë. Që ja zakonisht është respektu edhe pej strukturës dhe të shtaroke, edhe pej kolegë dhe të vetë, sepse ka pas guxim, ka pas gatishmëri dhe ka qenë njeri që nuk ka ditë me thonë jo. Si pas fjalëve të shumë njerëzve, si në luftë, ashtu edhe në paqë, kur ishin me Ferizin, ishin shumë më të qetë, ndërsa sa i përket luftës, thonin, jemi me njësitin, komando. Ferizi thoshte, kemi nisur luftën e madhe të trojeve shqiptare për të krijuar shtetin shqiptar, a i bashkoj popullin shqiptar në luftë për Shqipërinë etnike, duke ndërtuar rrugë dhe logjika të reja. Në rrët parë me Ferizin jam njëftu në luftë. Ferizin ta në aspekte dhe forë ma shumë se tonë. Na toni na inspiru për tina, a i nga ka vonë. Për shtetje, për gjithë shka. A i nuk u konë ushtarë, a i u konë ma shumë se ushtarë, a i u konë gjithë shka për neve. Na ka marë zemë për tina, a i nga inspiru për tina. Gjatë ofanzive së Dugagjinit, armiku dëmtohet të rëndë duke humbur shumë police ushtarë,
Pastaj ata tërbohen, akoma më shumë duke I mbushur radhët me paramilitar dhe qetnik, pas një anpushimi të përkohshëm dhe me bisht, si thot populli, në vjeshtën e vitit 1998, e cila u arrit me ndërmjetësimin e Zotit Holbrook mes forcave pushtuese sërbe dhe UÇK-s, e cila marrveshje I shkoi për shtati I forcave sërbe për ripozicionim, por edhe forcat tona do të tërhiqen nga pozicionet e tyre për t'u ripozicionuar. Gjatë kësaj periudhe, Ferizi merr rrugën për në Evropë me një mision teje të rëndësishëm. Organizimin e diasporës si dhe rekrutimin e ushtarëve për Lirinë e Adheut. Nga Gjermania dhe Zvicra, ku zërit dhe vullnetit të Ferizit do t'i bashkangjiten shumë luftëtar e në mesin e tyre edhe vëllezërit. Dorën e zemër të gjithë ndiheshin më mirë kur në mesin e tyre ishte edhe Ferizi. Nga klubi për parimin në Cyri, bëhet nisja për në Shqipëri. Organizimin e Zvicërit ishte në kuadër të shtabit të përzgjedhshëm të UÇK-s. Praj atje një grup prej 30 vetave, përmes Italisë, arritëm në Shqipëri, ku ishte bazat e UÇK-s. Gjatë qëndrimit në Shqipëri, grupi I tij do të ushtrohen nën komandën e Rushdi Saramatit dhe Ilmi Kodrës. Një simbolik interesante thuaj se Ferizi donte automatikun që t'u hynte sërbëve brenda në kazerm e jo mitraljozin që t'u dilte në prit. Fuqia e tij fizike dhe mentale ishte aq e madhe sa që ishin krijuar lloj-lloj legjendash për Ferizin dhe nami për të kishte shkuar shumë larg sa që shumë figura të mëdha të ushtrisë Jugoslave I ja kishin frikën. Shumë generale amerikan donin vetëm ta shihnin. Një general anglez në Shqipëri thoshte se një ushtri që ka një grusht ushtari si Ferizi fiton ndaj çdo ushtrie tjetër. Ishte një holandez, më duket ka qenë, ata në kuadër të ushtrisë bashkëpunime të bëjshin stërvitjet, dhe në ato momente ne ishme një grup prej 15 vetëm njësi speciale. Si Ferizi, si shikim të parë, si ka pa, ka dash të bashkëpunimet, e? Hyrja për në Kosovë filloi të vënohet e atyre nuk u pritej e veçanërisht Ferizit. Ndërkohë, ata kishin informacione se situata edhe në Gjilan e rrethin ishte përshkallëzuar te mase. Lajmet ishin tronditëse, koncentrimi I madh forcash sërbe në qytet dhe përgjat gjithë kufirit me Maqedoninë. Popullata ishte në presion brutal të policisë dhe ushtrisë, kishte edhe zhvendosje. Në anën tjetër, luftotarët e Lirisë ishin parë në përmalsinë e Karadakut dhe atë Zhegovcit. Ferizi bashkë me shok harton një plan për hyrje në Kosovë përmes Maqedonisë, pikrisht në zonën e Karadakut. Kjo rrugë që duhej të kalohej, thuaj se ishte e pamundur dhe madje nuk mund të imagjinohej. I tër kufiri ishte I minuar dhe I stërmbushur me paramilitar dhe forca ushtarake. Ferizi me shok nisën. Aty me Ferizin dhe vllahun e tij Reshatin I kryetëm dhe ishmi një grup nga zona e Karadakut, të cilët njërë organizative prej andej erdhëm dhe u futëm në Kosovë. Thonë që Zoti I ndihmon shlirimtarët, ranë në zonë të minuar, falë një fuqie mbi natyrore shpëtuan, falë guximit, vullnetit dhe përvojës ushtarake të Ferizit, arrinë në zonën e Karadakut dhe u bashkangjitën ushtarëve të asaj zone. As sot e kësaj dite, as vet luftotarët nuk din ta shpjegojnë se si e kaluan kufirin. Rreziki më I madh ka qenë kalimin e kufirit prej Maqedonisë, të hy në Kosovë, kemi hasë me një fushë të minuar. Çdo kësi janë, çdo vend, çdo vëzhgim, ai I pari ka qenë kontakt me gjithë. Tjertë kemi qenë prapa shminës tina. Fshatrat në zonën kufitare ishin të boshatisura në çdo cep dhe në çdo lagje kishte forca ushtarake dhe paramilitare të vendosura në postbloqe. Ushtarët tonë të cilët kanë qenë duke bërë roje, ndërkohë ka rënë kontakt me ta dhe kemi pasur se prej tyre është Ferizi. Po normal që kanë qenë të lodhë se pjesa preshev të deri viti kaçanik ka qenë e stërmbushur me paramilitarë. Dhe ata ka pasë shumë pështirë, kur në atë kohë gjithë njerës dilëshin në Maqedoninë, në Shqipëri, ata kanë gjithë
forcën dhe guximin kanë ardhur prej Maqedonisë. Dhe janë bashkëngjit rradhë të rëndësishme të ardhur të Kosovës pikërisht në këtë vend. Vetardha e Ferizit në Atashok, që nga Maqedonia, dhe ardha hyrja në këtë pjesë, në këtë territor, në radhët e OÇK-s, atë kohë fletë shumë. Domthonë gjithë aja kohë, gjithë ato forca paramilitare që kanë qenë të stënbusha në kufinin e Kosovës dhe Maqedonisë, është një ideal, një dëshirë e madhe për të bënë diçka. Për herë të parë, me Ferizë Qerimin jam taku këtu, jam njohë, ka një këtë shtëpi. Ka qenë me gjithë vllahën e tij, edhe me disa shokë tjerë që e kanë udhëzuar këtë nisit në fshatin Pugraç. Në takimin e parë e kuptova që në vërtet ja vlen me punu me asi ushtari si Ferizë Qerimin. E kuptova se është një guximtar, një gjallë shumë i fuqishëm që mund të bëjmë çmosin me ta. Ferizi ka qenë i strukturuar luftë në gjitha zonat, në Egerbad dhe në brigada ndryshme. Të fillu në Duka Qinë, e mbavon edhe në zonën e Karadakut, natyresht. Por i pregaditën edhe i strukturu në organizim të luftës të ndarë në mështë. Ferizi vazhdon të i tregoj aftësit e tia luftarake gjatë tërë kohës në aksionet të ndryshme dhe në hartimin e planeve për një ofanziv të radhës. Sy pa trembur dhe vigilent, merë vendime kyqe në momente të vështira si desant i pamposhtur. Gjithmonë e kam pa si një njeri me karakter të fort, me energji të jashtëzakonshme, me guxim të tepruar dhe me një ndjenjë të sakrificës së lartë që nuk e njeh frikën. Drejt sakrificës ka shku shpeshherë duke qenë edhe më tepër agresiv se sa që duhet në kuptimin më të mirë fillt të fjalës. Në momentet kur e kaloj Patheu, ai është gjetur në frontin e luftës, është i shlimtar të Kosovës, duke qenë pastaj pjesë edhe zonës tonë. Ato ishin luftetari i fortë, me një vend bilëm të në Dobërçan, jam kishë pas marrë shkive dhe qërapat, jam kishë pas marrë, i kanë lumë një tërë, qatë i pari ka kalu, se që ishka kalu dhe qaj e dhe. Ferizi, të gjitha detyrat që ju kanë dhonë, ka kry me përgjësi më të madhe dhe ka qenë shembl. Thom që gjatë asaj kohë sa ka qëndru këto me neve, të aj është vrejt një vullnet i madhë, ka pas guzim, pa nuk e ka mungu guzimi, dhe u konë shumë i flakë për me marë aksionë. Ferizi ka qenë një dhëmëti e natyros për trimnin dhe guzimi që ka pas Ferizi. Ishim me një aksion, dëmonë ka qenë shumë problem me i thonë ndalu. Në momente që ka marrë në obligim apo në urdhë nga shtabi për të kryer një detyrë, ne nuk e kemi kthy kokën mbrapa se nuk kemi pas frikë se nuk do të kryet ajo detyrë, por e kemi marrë si detyrë e kryme. Zona e Karadakut fal mendje prestisë së Ferizit dhe shokëve të tij krijon një korridor për lëvizje të lirë të qeverisë së përkohshme të asaj kohe dhe ushtarëve të plagosur, e kjo ruhet me kujdes të madh nga se ky korridor do t'i shërbente UÇK-s edhe për furnizim me armatim. Ferizi si vullnetar merë detyrat më të rrezikshme, futjen e armatimit nga Maqedonia, nga poa i korridor. Në qatë kohë kur ka ardhë Ferizin, ka qenë edhe qeveria e përkohshme në lagjën e Zahirëve, 4 ditë kanë nejtë këto dhe kushtarët e tonë i kemi përcjellë për Maqedoninë me sigurinë më të lartë. Pas hyrjes së NATO-s, Kosova çlirohet pjesërisht. Ferizi ndjek idealin e tij dhe nuk pranon të ngjyroset politikisht. Ishte i vetari i idesë kundërpartiake, shqiptarinë e shihte si një. Nuk kishte ambicie për pozita të larta apo pasuri. Ai e dinte mirë që në atë kohë Gjilani dhe tër Kosova do të rrezikohej akoma nga paramilitarët serb dhe nga mundësia e ndarjes territoriale. Vendi gjendej në anarki të plot nga degraduesit dhe uzurpatorët. Kanë qenë jashtëzakonisht organizuar gjendjen e pas luftës, kuptimin e mbrojtjes e vlerave të luftës, kuptimin e mos lejimit, degradimit, na që shumët mas luftës, problematike për ne si uzurpime dhe problemin tino. Edhe pse të gjithë menduan se lufta përfundoi dhe Ferizi do t'i kthehet jetës normale, kjo nuk ndodhi.
Unë ta pjesë e pak për Ferizin, më rapa luftës. Unë ne i kujtaj shumë mirë, për, ka qenë pandashëm e musën, për shkak të aktiviteteve të përbashta që kam pasë edhe në luftë. Mas lufta i ka gjithë demilitarizum, kanë qenë njerë që kanë kuptu që kontributin luftë e kanë dhonë dhe do të më gradualisht më këtë jetës civile, por kjo nuk ndodhi. Pitha në në shtek, lufta u kryf, ta shë të këshurë gjojë një punë, dikone. Jo, në unë jo ala kena. Sha kena ala, shkit shkunë, no, me kamiona, me ushtri, me kekin shku. Ski marë shkër, ka lukina për shërës. Paramilitarët sërë pas dështimit në beteja, thurin plane për ndarjen e Gjilanit, por prezenca e Ferizit me shokë si Musa Haziri dhe Bashkim Selishta me namin e tyre i prishin planet e sërbëve. Paramilitarët nga frika morën aratin, mlefin e tyre e shfryen djallëzisht në popullatën civile në luginën e Preshevës. Pas përfundimit luftës Kosovës, forcat paramilitare, militare, kriminele u transferuan në Kosovën lindore. U detyru me disa shok me marë veprimet për të mbrojtër popullatën civile shqiptare. Kemi qenë, one, Ferizi, ka qenë vloj Ferizit, një Azia, po ne këtu prapë, kur kemi vepru si një siti Bojanovcit, kemi qenë punë këtë shtëpi, një dy muje gjysë rreshtë, kemi vëzhgue pozicionet e ushtrisë, policisë serbe, pas vrasjes dy vëllezërve Saçipi në Dobrosin, na kemi të rjekë për i këtaj shpije, kemi dalë në Dobrosin, aty të ne kemi fillu e veprimtarin. Edhe me 21 janar 2000-shës kemi dalë me emblemën o që po më bësë, aty kemi zhjellë komandant shtabit, e kemi emrue Shefket Mosijën. A i filloj të merë me strehimin dhe sistemimin e refugjatve që vinin nga Lugina e Preshevës dhe me organizimin e UQPMB-s, me synim krijimin e një ushtrie të përsosur. Pas dhe vëmëzimit luftës u shkërës në Kosovë, një grup i shokve, me Shefqetin, me Mësusin, me Gjevdetin, me disa shok të tjerë, që nga ditët e para, me Ferizi ishmi edhe atëherë në kontakt, fillum grumullimin e armatimit për përgatitjen e luftës së ardhshme në Kosovë lindore. Duke njoftë Ferizin në shpirtin e tij luftar, Ferizi ka një shtyllë shumë e madhe për ne. Vetë Zoti, vetë natyra e ka kriju të tillë që nuk ka pas ushtar më të mirë, apo më bukur që i ka nejtë uniforma, por nuk kemi pas edhe ushtar më trim dhe më gëzimtar se Ferizi. Ferizi Qerimi ka qenë si polis ushtarak. Kur ka dalë në rrugën magistrale me shokët e vetë, edhe njerëz të natës kanë thonë, me fjallë që mujmë të përshkrujmë se si që ka qenë Ferizi Qerimi. Mund të na flisni për luftën për Preshevë? Natyresht nuk kam qenë kryetar komune në periudhën e zhvillimeve të luftës qelimtare të Preshevës, Bujanovcit dhe Medvedit në komandën e UQPMB-s. Strukturë ushtarake organizume dhe pritjet e mia që Ferizi më kthy jetës civile dhe jetës private nuk kanë dalë tila sepse ajo është lajmëru dhe është mobilizu në kuadrë të tjeres në komandën e shtabit përgjeshëm të ushtrisë. Pastaj, duke ardhë edhe në zonën operative të Karadakut, të regojë që ishte një luftar i zelëshëm, i pa epur, ma dhe shpesherë, te i kalim të asaj që është normale në kuptimin e një luftari cili nuk njef kufi të frikës, nuk njef hezitim, nuk njef para gjykim për kundra zi është i bindur në fitorën e popullit vetë. Si gjithë trind, a i bashkohet duke qenë një luftar i paje, por jo vetëm në luftën to në zonën e Karadakut, por pastaj edhe në ushtrinë qelimtare për Preshevë Medvegje Bujanovc që të regon ka dishmorin e ti duke synuar lirinë si të bakufishme. A i, sy pa trembur me reaksionet deri në brendësi të qytetit të Bujanovcit, duke prekur për së afër mi armikun, ndërsa në anën tjetër paramilitarët sërb në luginën e Preshevës bënin terror në popullatën shqiptare. Prezenca e Ferizit do të shtyjë krye kriminelet e Beogradit,
që të tërhiqem. Ka qenë një guximtar, nuk ka pritue, ka donë vëzhgim, ka shku në aksion, po ka posa dhe një dukshmëri shumë tashpër për armikun, që ka pos frika dhe armikun me po vetëm Ferizin trupin, apo zonën e Ferizit me shok, edhe në çdo aksion ai ka qenë fitimtari. Shtapi përgjithshëm vendosi që ta marrim një aksion në qafën e Kunçurit, aty ishin pozicionuar forcat serbe. Ndërkohë, duke biseduar, lindi një ide, po propozoi Feritit që duhet një grup ta lëm të vijë te Kunçurit, që t'ja pomësojmë ardhin ndihmë forcave të armikut aty ku deshkin e me kryoksionin në qafën e Kunçurit. Ne kemi pas 3 luftëtar të vrarë, kurse prej anës serve ka pas gjithashtu të vrarë dhe të plagosur, edhe këto dokumentet së të kanë lënë. Ki ka qenë Toger Zharko Angelov. Edhe tjera dokumenta ka, edhe municion kena zënë, pashtu edhe armë. Nga burime tjera, që do mos të këforit Amerikanë që ka veprime nën komandën e ushtrisë edhe mrena pjesës urbanët bëja nukëtë, edhe mrena qyteteve, që ka rezultu që njëre prej tënve kërësor ka qenë Ferizi. Aji që dhe ka pas guxim, kurajo, edhe ka dëshmëri me unë veprim, ku ka pas nevoj edhe me zbatu vendimet e komandës, komandantit, edhe të luftës për të cikë. Feriz Lovca, si në Kosovë, ashtu edhe në Lugin, do të luftoj për kauzën kombëtare. Ai nuk tërhiqet nga vija deri në marrëveshjen e Konçulit. Ferizi nuk ka qenë vetëm luftëtar, por edhe pjesëmarrës në bisedime në marrëveshjen UÇPMB NATO-Serbi. Vlen të përmendet fakti se Ferizi ishte i ndjekur nga shteti serb. Nuk i trembej syri kur ishte në pyetje adheu dhe merrte pjesë në bisedime të cilat mbaheshin në ndërtesën e komunës së Bujanocit. Ferizi merrte pjesë vetëm në bisedimet më delikate. Edhe gjatë luftës periudhës luftës Kosovës, edhe deri në përfundim të luftës shqiptare për Preshevë, Medveç dhe Bujanoc. Feriz Qerimi ka qenë gjithmonë kraj i gjallë i imi. Edhe pas përfundimit luftës, sepse çdo herë që kum pas bisedime në Bujanovc apo ku do që kum pas Feriz Qerimin e kum pas mas vetë. Edhe pse nuk u plotësuan kërkesat e popullatës, e cila ishte persekutuar nga terrori shtetëror serb, ata me shumë dhimbje arritën marrëveshjen e Konçulit me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve, edhe pse nuk ka qenë e lehtë të pranohet marrëveshja nga ushtarët, ata respektuan dhe me veshtërsi e pranuan dhe u demilitarizuan. Por rruga e Ferizit vazhdon më tej me UÇK-n e Maqedonisë. Ai bart armatimin nga Karadaku për të furnizuar ushtarët andej kufirit në Maqedoni. Bartja e armatimit bëhi në një rrugë tepër të mundimshme, nga se këfori nuk e lejonte një gjë të tillë. Patrullonte 24 orë. Po ka qenë shumë e mundimshme, normal. Edhe periudën luftës tonë, po edhe në luftën e Maqedonisë, sepse atëherë kemi pas shumë forca natës tonë në Kosovë, me rreziqet maja jonë konë, por ata djemë t'ja kanë dalë, sepse kanë qenë shumë fuqishëm në luftë, edhe kanë ditë se që mija dalë sa i punë, edhe sigurisht që e kanë kry me sukses. Edhe ja pëndonë vijin jeshile, sepse e kanë dashtë atë dhevën, e kanë dashtë bashkimin e Trojevë shqiptare. Por sigurisht që do të vinë momenti që do të realizohen andrët edhe të Feriz Qerimit edhe çdo luftëtari tjetër. Lufta vazhdonte në Maqedoni, ditët në vijim do të ndjehen tepër të vështira. Në istikamet e frontit paksohej municioni dhe armatimi, e që ishte strategjia e armikut që sa më shumë të sulmohej për të neutralizuar kryengritjen. Ferizi
me shok këtë situatë nuk e lejon dhe shpejte shpejte stërmbush dhe i furnizon njësitet e UÇK-s me armatim dhe ushtar të rinj. Ferizi ka qenë njëri nga ata që specifikisht ka qenë i organizuar në mobilizim të ushtarëve me provoj në luft, provoja në kupton provoj luftën e Kosovës dhe luftën e Preshevës dhe me angazhime dhe me pregatit e tjera. Furnizimi me armë e municione ka qenë pjesë e angazhimin, kohën kur në Kosovë ka qenë kontrola jashtë zakonisht e madhe dhe mbikëqyrja në mënyrë që gjoja mos me leju destabilizim të status atje, por në fakt ne kem qenë njëftu në detaj dhe të kem shtetë këtë angazhim. Por specifikisht roli individve në këtë rast roli Ferizit ka qenë jashtë zakonisht i madhe sepse provojnë e vetë luftarake, angazhimin e vetë, mobilizimin e njerëzve dhe furnizimin me armë ka bërë mënyrën më të mirë, më të përsosën dhe pa u vrejtë. Me dhapë pikat Ferize, ku me shku me marë armatim në Gjakov dhe në Pej, dhe unë me shku me në basë urdhe të Ferize. Rogën në shtirë është në pasë në Rahavec, nga policia jonë, në nalën policia të, ishë me pëtët armatim, në luftën e Maqedonisë, ku e Ferizi i është mund të them 7 minuta 8, nuk ka zgjatë, mohabeti edhe kënë vazhduan me kamion. Do të ketë luftime të ashpra në afërsi të madhe. Të gjithë habiteshin nga strategjia dhe shkatësia e Ferizit. Luftimet vazhdonin. Papritmas nga disa njerëz në mënyrë të befasishme filluan bisedimet dhe nisi të jetësohej marrëveshja e Ohrit, e cila nuk i përmbushte as PSA afërmi kërkesat dhe amanetet e dëshmorëve. Pas këtyre marrëveshjeve që denigronin luftën kombëtare, vazhduan goditje të një pas njëshme të ushtarëve të cilët donin të vazhdonin luftën për liri të plot. Ky angazhim, natyrisht, nuk ishte pa rreziqe, kur kije i parasysh një pranie madhe ndërkombëtare si në aspektin ushtarak, ashtu edhe politik. Fillojnë akuzat kundrejt ushtarëve të UÇK-s dhe si fabrikimi këtyre akuzave do të pësoj edhe Ferizi. Procesi përpiluar nga udbashët, iniciuar nga Serbia, i montuar nga UNMIK-u dhe i heshtur nga institucionet tona. Ky patriot i madh do të arrestohet dhe ndaj tij dhe të tjerëve do të nisë procesi gjyqësor. U arrestuan shumë ushtar e në mesin e tyre edhe shumë komandant, por Ferizin këto padrejtësi vetëm sa e forcuan, mbeti i njëjtë i pathyër si në burgun e Bon Stilit, Mitrovicës dhe Dubravës. A më nga thoni pak për periudën e burgut? Padrejtësia që është bon ndaj me edhe sidomos ndaj Ferizë Qerimit, periuda e cila ka qenë viti 2003, për punë shumë e vështirë. Për kur e kini një djallë, një ushtarë, kësi Ferizë Qerimi, e përballon shumë letë. Ka qenë shumë një djallë i fuqishëm, si në burg, edhe ashtë në luftë. Ishte shumë i respektuar nga të burgosërit e sidomos nga ata që ishin luftëtare komandant të UÇK-s, nga se Ferizi, si që kemi cekur më lartë, është parë një njeri sy pa trembur, i sinqert, dhe se fjale e ti lëviste edhe malit. Po, një rast deshtën me na dajt neve, se imi konë bashkë në shëtitje, edhe ato deshtën me qunë në qëtërë nënë, tha une nuk dalë, dhe në qitë një natonë, tha komi të rej krejta ti në drejtorit. Qitë në tha natonë, tha dhe këshire, tha dilë hip natë, këshire, tha qishë rejë, tha une. Edhe zgudzajtën me qita. E lanë me tha, nuk e lo, tha, plakin, tha vetë, mozë, tha. Kër kam shku në Dubrovë, për herët pore kom taku Ferizë Qerimin, njeri adhëtor, një djallë shumë i sinqert, një djallë shumë i urtë, një djallë shumë i butë, shumë i afërt me shokë. Për mua është një vëllo, për dikan mund me kohë shokë mirë, dashami, po për mua është një vëllo. Pas më shumë se 4 vite burg lirohet nga gjykata e UNMIK-ut, për Ferizin kjo dalje nga burgu nuk ishte lehtë nga se nuk dëshiron të t'i linte shokët vetëm. Ferizë Qerimi i njëti ka qenë, edhe ceka dhe marë, si në luft, ashtu edhe në burg. Nuk ku mujt me vrejt, jo veç unë për gjithë shëshnia që Ferizë Qerimi ka mujt mërzitët pëse edhe në burg.
Feris Qerimi mërzijet më të mëdha i ka pas edhe e ka prengos dita kur i ka ardhur për me dalë për burgi se po lën njerëz më të mirë në burg, shok më të mirë të idealit në burg. Ferizi ishte i lidhur ngushtë me amanetin e Jasharajve, po atë ditë që doli nga burgu, rruga e parë që mori ishte pikrisht e Jasharajt ku për kul paravarit të Adem Jasharit. Gjilani dhe Kosova e pritin ngroh daljen e Ferizit nga burgu. Kishte zëra që thoshin se Gjilani tash ka zot shtëpije. Shumë shpejt filloi me idealin e tij, ku mori takimet me Gjavit Morinën, komandant Drenicën, Harun Aliun dhe shok të tjerë. Filluan aktivitetet për bashkim kombëtar. Ferizi u kon bi gjenal. Ferizi u kon gjendje. Lihesht me tole me qorë më temë. Dhe atë unë njofta dhe me Gjavit Morinën, ku ishte Ferizi bashkë me ta. Lëvizjet e Ferizit me shok ecin me një ritëm më të shpejt drejt bashkimit kombëtar. E kjo, dikend do ta pengonte, nga se funksiononin me metoda të stagnimit tashmë të njohura në Kosovë. U kon një ideator i qështës kombëtare për bashkimit tonë shqiptare. A i ka bërë pjesë luftë Kosovë, luftë Preshevë, Macedoni, tanat luftat, tri luftat e ushtrisë shqiptare ka bërë, tri luftat shqiptare ka bërë pjesë Ferizi. Ka dorë shfate që edhe luftën e Kosovës, në namblemen në që ka se dhe luftën e Preshevës bëja nësë, prapë në namblemen të ushtrisë shqiptare, edhe luftën e Macedoni, me qenë aktiv, me qenë kontributans të mdaj, edhe në fund me mbjetu. Derisa ky grup este drejt qëllimeve sublime, në anën tjetër UDB-ja me bashkëpunëtorët e saj, pasi vërejnë se metodat e tyre institucionalit duke i futur në burg nuk funksiononin, kësaj radhe u hodhën në aksion me qëllim ekzekutimin e tyre. Derisa Ferizi u kthye në shtëpi dhe në këtë liri çfarë po e shijojmë edhe ne sot, një dorë tinzare që i friksoi pranisë së tij, qëndrimit të palëkundër dhe vendosmëris për ta shpjer misionin e ti deri në fund, duke i par përfundimisht shqiptarët të lirë dhe në një shtet. Në mbrëmjen e 30 djetorit 2009, dora e zgjatur e Serbis, tronditi qitë opinionin shqiptarë. Në rastit të tila, si që ka ndodhur edhe shumë të tjerve që nga antika, si rasti Herkulit, deri në ditët e sotme. Për mu vdekja Ferizit ka qenë një bomb, kush kërkaj njeri, përveç Serbis, që që të morë kërëtru keqë, për dhe Kristofë të shkërë që e kanë kërë të shkërë, me bindu që Serbia ka pagu me shkrep kjo nga në trupin e tina. Dora Tinzare ndali marshin e këti zemrluani me një breshëri plumbash. A i, edhe në atë breshëri, hidhet mbi shokun e ti Agim Nuhiun, e mbulon dhe i shpotan jetën. Nga ky akt shqyqar, u vra Feriz Qerimi. Luftëtari pa e për lirinë e Kosovës dhe i të gjithë shqiptarëve, pjesmarës i tri luftrave në këto troja rreth viteve 1998-2001, një njeri me fuqi herkuliane. Një njeri që është munduar për ta bërë gjën më të mirë për vendin e tij, do përcillet me nderime të larta nga bashkëqytetarët e tij dhe nga gjithë ata që e njohën apo kishin dëgjuar për të. Për ne në kuptimin e nëshimit edhe të lera për lirisë edhe të kontributet që kanë mëjtë me dhonë. Gjilani dhe Kosova edhe sot e gjithë ditën do të ketë nevoj për njerës si Ferizi me vullnet të qelikt në synimet e ti, po edhe këmgullës në misionin e ti, gjithë një në funksion të së mirës dhe lirisë për të gjithë. Eka Ferizit,
ka hubë vesh familja me Ferizin, ka hubë shumë gjelani vëta, ka hubë këtë Kosova, ta në Shqiptaria ka hubë vëta. Ajo këtë ideal shumë trim që tralët janë ata si Ferizin. Rënja e ti, normalisht që ka shkaktuar dhimbjet e gjithë ata që e kanë një orë, që kanë pas kontakt, duke qenë bashkëpëtor me të, duke qenë bashkëluftar, dhe njerëzit e tilë të vije keq kur shkojnë para kohë, sepse në rinin e vetë ai ka treguar se është i gatshëm të ballafaqohet në luftë, që tregon se ai për lirinë nuk ka njoftë kufi. Jo vetëm çamari, po ku ka plan shqiptare, tokë shqiptare, ai u kori gatshëm më shku. Eferizi ka mbetur aty ku është flamuri kombëtar Kuqezi. Pra, sa herë që e shikojmë flamurin ton kombëtar, e shohim Ferizin. Lavdi për jetë të jetëve.